vetë vritet gruaja e gjyqtarit Dritan Hallunaj, Enkeleda Hallunaj. Mes ditën e sendjes, 37-vjeçaria është hedhur nga kati i tetë i një pallati në rrugën Nikola Tupe në Tiranë. Këto janë pamjet e trupit e Enkeleda Hallunaj, vetëm pak momente pasi ajo është hedhur nga pallati. Ambulanca e morgut ka larguar nga rruga trupin e Enkeleda Hallunit. Banorët e zonës dhe kalimtarët rastit janë tronditur nga pamjet që kanë parë. Burime për Report TV bëjnë me dije se 37-vjeçaria Enkeleda Hallunaj, bashortja e gjyqtarit të krimeve të rënda Dritan Hallunaj dhe nëna e një vajze të vogël, prej disa vitesh kuroi për shqetësime psikike që kishte shfaqur. Në momentin e ngjarjes ajo ka qenë në banesën e prindërve të saj, e cila është një kat poshtë banesës së saj. Nga ky balkon Enkeleda Hallunaj është hedhur duke gjetur vdekjen e menjëhershme. Pran trupit të pajet në rrugë, asaj janë konstatuar në duar edhe disa ilaçe që duhet i pinte. Gjyqtari Hallunaj për ngjarjen është njoftuar nga të afërmt të tij, pasi ndodhej pranë familjes së prindërve në qytetin e Shkodrës. Policia thot se pista kryesore e hetimeve është ajo e vetvrasjes për shkak të problemeve shëndetësore. Enkeleda Hallunaj ishte stomatolog prej disa vitesh në Tiranë.